Bota mbarë është në gëzim. Sigurisht, një diktator më pak. Nikola Maduro është arrestuar dhe kanë kaluar 10 orë. Po përse vetëm 10 minuta më parë reagoi doktori ynë, Albin Kurti një orë më parë? Ky Edi Rama ose Ramaduro jonë. Përse nuk po e hap atë gojë? Dhe e dini pse? Sigurisht. Prangat në zyrë do t'ia vënë. Nuk jam lodhur duke e thënë. Por dashtë Zoti o Ramë, bëhesh vetë i penduar i drejtësisë dhe nuk i lodh amerikanët të të vijnë deri në Tiranë, po shkon vetë dhe dorëzon të gjitha pasuritë. Si artist, si piktor, si shkrimtar, të shkruash librin e jetës dhe me pasurinë që do të vësh, do të mjaftojnë për të gëzuar fëmijët e tu, edhe ti vetë do të hysh në histori si një tradhtar që më së fundmi e kuptove se të vrasësh popullin tënd është krim mbi krim.